kohën e karantinës, pas mi mundësi në më falën edhe në shtëpi. Kena mundësi. Kena mundësi në më falën edhe në shtëpi. E njëni prej neve thotë, po si që falën në shtëpi, kurse unë nuk di për menjë Kur'an. Nuk jam hafiz. Ka zgjidhje për ty? Aisha radiallahu anha, në kohën e Ramazanit, e zgjente një gjalp që bukur lexonte dhe ai e çelte musafin, lexonte mbi musafit e Aisha ishte xhemat e atij, që nën kupton se namazin nafile nuk ka dilem, nuk ka kundërshtim në ta që lejohet të falsh namaz me Kur'an çel. Dhe nuk e prish kjo namaz. Për ata ti çel Kur'anin dhe lexo Kur'an. E nëse s'din të lexosh Kur'an, atë lexoj ato sure që e kanë pyet Ibn Taymiyyah. Ama se vap me lexu shumë Kur'an pa kreqat mi bo, ama se vap shumë reqat e pa Kur'an me lexu. Cëlla ma e mirë? Ama mirë, ash me lexu shumë Kur'an e pa kreqat, apo ma mirë me bo sejde, ma shumë e ma pak me lexu Kur'an. Ma e mira ashtë, ajo që e ka vo, e ka vepru pejgamberi Allah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam transmeton Aisha e cila thot se pejgamberi Allahut në Ramazan dhe jashtë Ramazanit nuk ka fal namaz natë më shumë se 13 qat. I ka fal 4, thot mos vetë se sa e ka zgjat dhe sa mirë. Pastaj i ka fal dhe 4, mos vetë se sa mirë dhe sa gjatë e pastaj i ka fal 3. Shembulli më i mirë është shembulltir për ju e keni pejgamberin Allahut. Më e mira është atë që ka vepruar pejgamberi Allahut në formën siç e ka vepruar pejgamberi Allahut. Mirë ba në lejot, në me falë, më shumë se në mimëjt, lejot. Përshkak se transmitoni ma muslimi sahihun e ti, ka Abdullah ibn Omeri, që erë një njeri të pejgamberi Allahut, dhe e pyt pejgamberin Allahut, dhe i thot, ja Rasul Allah, si falët namazinatës? Tha namazinatës, dy nga dy. Pra ma e preferuar, ash me dhonë selam dy. Dhe kështë transmiton nga të gjithë, si namazinatë e kanë falë, dire qatë, kanë dhonë selam. Dire qatë, kanë dhonë selam. Pra dy nga dy. Nëse frigësh se po hin agimi, po del mëngjesi, atërë tha bane tek. E bani reqo tek. Për e meri Allah nuk i tha falit di ka di, si ti bajsh 10, nalu. Nuk e përcaktoj për e meri Allah. Që nën kupton, se lejohet që të bajsh namaznate sa reqo të dush ti. E Ibn Taymiyyah ka thonë cëlla ma se vap, cilën ti ma mirë e nin. Nëse e nin vetën sejsh dhe ma mirë që bëndu o, atër e ma mirë ashtë me bo ma shumë reqat, se banë ma shumë sejtë. E nëse njën vetën, ma të koncentruar, ma të përqëndruar, ma të kënaqur, duke lexu Kur'an, atër e ma pak reqat, e ma shumë Kur'an. E a banë dhe një natë kështu, dhe një dinatë ashtu, banë. Me rëndësi, ashtë që ti me qenë në ibadet, nga se në natën e kadrit, a i njeri që s'ka vlerë, disa ka thomë se ka mbërë nëjmi në natën e kadrit, a i që s'ka vler, tek Allah u bat me vler. Për çka këse e ka përjetu natën e kadrit? Apo e ka morë natën e kadrit për çka këse? Fjala me vler, fjala Allahut, në përmet Gjibrilit me vler, ka zbrit deri të Muhammedi pe nga meri Allahut me vler. Për kanë, për umetin me vler. Pra ne bomo me vler, nëse Allah u azzo o gjel na mundëson, që ta përjetojmë natën e kadrit. Dhe thot pe Ameri sallallahu alaihi sallam, men ka me lejlet e lkadr imanën u ehtisaben gufira lehu ma të kadde me min dhem. Ai që e gjallaron natën e kadrit me namaz në file duke besu në Allah, duke ditë se Allah e ka urnu dhe duke shpresu vetëm shpërblim për Allah, i falen të gjithë mëkatët që i ka bon dherjet dit. Shpërblimi madhë. Pus plus asaj shkruat ma shumë se nimi muaj me bon i badet. Shkruan sikur ma shumë se nimi muaj me u pas përqendru, me pas bon i badet. Për atë mos e le natën e kadrit me të kalu e ti pa qendru para Allahut azze o gjel në kam, në veçan ti namaz në fil. Mos të diskutojmë për namazin farz.